A ke alo, ha? Pa. Që, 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 që. E për qevit kujt? Për qevit krejt, be. Pa, pa. Pa tjetër. Let's go. Ne, li, ndë, a. A je pre normal? A je pre normal? A je pre normal? Sa kësaj muzikës, jo se maca, po si tigur dhijet. Lofet e me lindës, janë si pljumët pun paricës. E tasha saj balicës, kime rote dita ditës. Bisho për fundi patikës, heki heki se pun gjitën. Veç pak, api qelëm letra, jo ndollë një qënë veta. Me minol konceptat, hojën konkurenca. So kam nollit lemza, jon ka idhin kejpej. Tu të zemër që pan pesat i natin. Zemër i kanë të vujt me konë se Amerikan për nejsje. Fotja kuna pihan jam të vobiz me domen. Plot artista djera se shti pashti djathin meridian. Zemur pom vjen kesh prana, un jam e vetmja original. Qanta gjepi tash, te lëzojn si kam bagash. Fake friends, makijash, mos un boni color block. A ga loyalty, ga royalty, insa ma DNA. Vita Louis Kendrick in doke se me morën DNA. Po mi qyrin pun te mija mu kam boke CIA. Tuta mos ma përmen emrën get alive more. Ku zemër qa i bone vetet. Publika nuk kan pari, e kan pari realitetin. Ne herë angren fore me mashtrimet internetin. Ti e porësia që vjen pi AliExpressin. A je pre normal? Kjo s'ka ka normal. Klutna, zirë në kejt për jak. Me linda, abnormal.